negociacion. Drejtësia dhe zgjedhjet janë dy çështjet kryesore që duhet të bindin Francën për të hapur dritën jeshile të negociatave me Shqipërinë. Një delegacion prej 6 deputetësh nga i gjithë spektri politik francez vizitoi vendin tonë për të parë nga afër hapat e Shqipërisë në rrugën europiane. Kreu i këtij delegacioni, Mirei Klapo, tha për Euronews Albania se ata dëshirojnë që institucionet e drejtësisë të jenë të konstituuara dhe që zgjedhjet e 25 prillit të jenë më të mira të mundshme. Drejtësia duhet të jetë një sistemi i pavarur dhe dim që në Shqipëri aktualisht po veprohet në sistemin e vettingut. Dëshirojmë që të gjitha institucionet e drejtësisë të jenë të konstituara, të formuara dhe funksionale sa më shpejt të jetë mundur. Për sa i përket zgjedhjeve, dëshirojmë që këto zgjedhje të zhvillohen në mënyrën më të mirë të mundshme, të jenë të lira dhe të pavarura. Ne jemi gjithashtu shumë të vëmendshëm edhe ndaj luftës që po bëhet ndaj krimit të organizuar, korrupsionit dhe pastrimit të parave. Franca është e vëmendshme gjithashtu edhe për sa i përket çështjeve të mjedisit dhe reformave të tjera që vendit i duhen për antarësimin në BE. Franca, siç e ka bërë të qartë presidenti Zoti Emmanuel Macron, dëshiron që të gjitha reformat që bëhen në Shqipëri të kenë rezultat, kryesisht të jenë gjithashtu të dukshme dhe të prekshme për popullatën. Gjithashtu, Franca, siç e dini, ka vendosur dhe parimin e kthimit mbrapa të procesit. Theksoj dhe një herë dhe dua të jem shumë e qartë, duhet që reformat të ecin para, të jenë të suksesshme dhe të jenë të prekshme për qytetarët. Në përfundim, Mirei Klapo kërkoi që të mos lihet pas lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por edhe kundër pastrimit të parave.